grupe studentësh rivale janë përplasur sot në Tbilisi të Gjorgjisë. Javën e kaluar një grup studentësh filloi të protestojë për të penguar emrimin e një rektori të ri që kishte lidhje me ish-presidentin Gjorgjian Mikhail Saakashvili. Por një grup tjetër studentësh tani po proteston në mbështetje të këtij emrimi. Ata kanë tentuar të hynë në zyrën e rektorit të deritashëm. Rektori në detyrë, i cili ka shprehur kundërshtimin e tij ndaj kundër kandidatit, është hequr nga zyra përmes truprojave të tij. Kandidati për rektor, ndërkaq, i vetmi që ka garuar për këtë post, pas përplasjeve të sotme, ka paralajmëruar tërheqjen nga gara.